Këtë dimër, një portofol i rëndësishëm zhduket sërish. Kërkojmë që të gjithë të bashkëpunojnë në gjetjen e portofolit. Një revolucion që nisi nga zhdukja e tij, postime, dyshime të thella, një ofertë që gjithkush e refuzoi. 500.000 lek në këmbim të dokumentave në portofol. Një zonjë që sheh shumë, s'pa gjë. Nuk shef asgjë? Kam lajme. Një takim misterios. Tre dëshmitarë zgjodhën të heshtin. Kush, çfarë, ku, kur, pse? Për pak sekonda do ta kuptonit se portofoli mbetet histori. Portofoli është në telefonin tënd. Instalo kartën tënde Credins Mastercard në iPhone dhe thuaj mirupafshim portofol. Introducing Mike's Hot Italian Sub from Jersey Mike's. Fresh ham, salami, and pepperoni chopped up by hand right on the grill. Forget about it. Then top with a layer of melted provolone. Forget about it. And the regular is only $8.95. Forget about. Wait a minute. Actually, remember about it. Because you gotta try it with our chopped pepper relish before it's gone. The all-new Mike's Hot Italian Sub for a limited time only at Jersey Mike's. Shtoni perlat aromatizuese Lenor para çdo larjeje, për një valë freskie që nuk ndalon. Një aroma aq intense sa zgjat gjatë gjithë ditës. Madje deri në mbrëmje. Duke çliruar freski në çdo moment. Perlat aromatizuese Lenor, një valë freskie që nuk ndalon.